Miratohet vendimi që 119.000 dozat vaksinës për COVID-19 të dërgohen në vendin ton, ministri Filip Çu bëri qytetarëve thirrje që të vaksinohen për t'u kthyer jetës normale. Ministri i Arsimit Milla Carovska ka thënë se i kupton prindërit që shqetësohen, por pretendon se digitalizimi i librave është në të mirën e nxënësve. Çështja Paunovski është duke shkaktuar ndasi brenda partisë në pushtet. Ish deputeti Aleksandar Kiracovski ka kërkuar të ndryshon kriteret për shpërndarjen e administratorëve të punësuar sipas marrëveshjes së presës. Vëmëroja do të mbështesë protestën në mbrojtje të personave të dënuar për dhunën në kuvend më 27 prill dhe sidomos e vlerëson se Mickovski është ekzekutori i dëshirave të Gruevskit. Ndërruar shikues, përshëndetje. Miratohet vendimi që 119.000 vaksina për COVID-19 të dërgohen në Maqedoninë e Veriut. Është njoftuar se Austria ka pranuar kërkesën e Komisionit Evropian për dërgimin e vaksinave për Ballkanin Perëndimor, e cila do të financohen përmes fondeve IPA-2, pra të miratuara nga Komisioni Evropian në fund të dhjetorit të vitit kaluar. Ndërkohë, ministri i Shëndetësisë Venko Filipçev ka bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen me qëllim sa më shpejt të kthehemi jetës normale. Austria ka pranuar kërkesën e Komisionit Evropian për dërgimin e vaksinave për Ballkanin Perëndimor. Ministri i Jashtëm i Austrisë tha se disa ditë më parë kanë nënshkruar marrëveshje me të 6 partnerët nga Ballkani Perëndimor pasi janë zgjidhur të gjitha çështjet në lidhje me dorëzimin dhe aspektet ligjore. Nga 651.000 doza që do të dërgohen për rajonin e Ballkanit, 111.000 janë ndarë për Maqedoninë e Veriut dhe të njëjtat do të financohen përmes fondeve IPA-2 të miratuara nga Komisioni Evropian në fund të dhjetorit të vitit të kaluar. Duke qenë se Ballkani Perëndimor është një përparësi politike së jashtme austriake, Austria më njëherë pranoi kërkesën e Komisionit Evropian në shkurt për të koordinuar shpërndarjen e vaksinave në Ballkanin Perëndimor. Për këtë qëllim, ne kemi siguruar 651.000 dozat vaksinës BioNTech Pfizer dhe disa ditë më parë kemi lidhur marrëveshje me 6 partnerët në Ballkanin Perëndimor pasi kemi zgjidhur të gjitha çështjet që lidhen me veçpërndarjen dhe aspektet ligjore. 119.000 dozat do dorëzohen në Maqedoninë e Veriut në disa pjesë duke filluar nga maj deri në fund të gushtit. Ndërkohë, ministri i Shëndetësisë sot ju ka bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen me qëllim që sa më shpejt t'i kthehemi jetës normale dhe afërsisë mes njerëzve. Vaksina është mënyra më e mirë për të luftuar pandeminë. Secili prej nesh duhet të marrë pjesë në atë betejë. Vetëm kështu mund t'i kthehemi jetës normale, afërsisë së njerëzve të dashur, shoqërive me miq. Aplikoni për vaksinim tek vaksinacia.mk. Kryediplomati austriak ka folur edhe për COVID-pasaportat që BE ka në plan të prezentoj, duke thënë se Austria mbështet plotësisht certifikimin digital, por sqaroi se kjo certifikat nuk është një pasaport vaksine. A i tha se certifikata nuk do të jetë në dispozicion vetëm për njerëzit që janë vaksinuar, por edhe për ata që janë testuar ose kanë pasur sëmundjen në mënyrë që të sigurojnë përfitime maksimale. Qëllimi i kësaj certifikate, sipas ministrit të jashtëm austriak, është mundësimi një lëvizshmërie më të madhe, që do të nxisë ekonominë dhe turizmin gjatë sezonit të verës. Regulatorët shëndetësor të SBA-s kanë hequr pezullimin 11 ditor për marrjen e dozave të vaksinës kundër COVID-19 Johnson & Johnson, por tashmë do të vendosin një etiketë paralajmëruese për mundësinë rrallë të mpiksjes së gjakut. Një panel i qendrës për kontrollin dhe parandërimin e sëmundjeve më parë miratoi rifilimin e dhënjes së dozave. 15 vaksinuar kanë vuajtur nga një mpiksje rrezikshme e gjakut nga gati 8 milion njerëz që e morën dozën. Këtë javë rregullatori i banave në Europë gjithashtu ju dha fund kuvizimeve për marrjen e vaksinës Johnson & Johnson, shkruan BBC. Rregullatorët evropian po ashtu gjetën lidhje të ngjashme mes mpiksjes së gjakut dhe vaksinës AstraZeneca, por gjetën se përfitimet e saj te kalonin çdo rrezik. Ministri i Shkencës, Arsimit dhe Shkencës Milla Carovska thotë se nga gjendja epidemiologjike dhe Komisioni për Sëmundje ngjitse valet se si do të filloj viti i ardhshëm mësimor. Vendimi për vitin e ardhshëm mësimor valet nga gjendja epidemiologjike dhe gjithçka tjetër është spekulim, tha Carovska. E theksoi se Ministria e Shëndetësisë ka vendosur në listën prioritare për vaksinim mësuesit nga klasa e parë deri në klasën e 5. Tani vijon faza e ardhshme, ne me etapa i dërgojmë listat të mësimdhënësve, tha Carovska.
Ministri Arsimit Mila Carovska ka mbrojtur sot angazhimin për digitalizimin e librave shkollor. Carovska shtoi se i kupton paqartësitë e prindërve dhe nxënësve, por e gjithë reforma që duhet të zbatohet është për të mirën e nxënësve. Ai u bëri thirrje prindërve që të informohen, të mos vijnë në ndikimin atyre që keq përdorin këtë çështje. Edhe vendi ynë nuk është larg digitalizimit e në për librat shkollor, këtë ka bërë të ditur sot Ministre e Arsimit dhe Shkencës Mila Carovska. Ajo në prononcimin e saj për media tha se nxënësit kanë nevojë për mjete moderne dhe si pas saj nuk duhet të flasim për digitalizim kur tashmë gjithë bota po e përdor atë. Carovska shtoi se i kupton paqartësitë e prindërve dhe nxënësve, por e gjithë reforma që duhet të zbatohet është për të mirën e nxënësve. A kemi dëshmuar ne si shtet që vetëm në një muaj arritëm të transformoni mësimin që të zhvilloi digitalisht. Nuk dihet se me çfarë sfida do të përballemi për 3 apo 5 vjet. Për nxënësit tonë nuk është më interesant. Aktivitetet e mëparshme nuk e tërheqin vëmendjen e tyre. Ata vazhdimisht janë të ekspozuar ndaj animacioneve, por kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi libra. Sipas ministres, digitalizimi i librave nuk është trend, por ajo është nevoj dhe ndodhë në të gjithë rajonin. Nuk janë të tërhequr të gjitha librat, shpresojnë që format digitale të jap rezultate. Nëse dikush nuk është i kënaqur pas klasës së 4-të, mund të mendojmë që të kthehemi në formën e letrës. Koncepti i ri parashë mësim në shkollë, ndërsa detyrat e shtëpisë të janë vetëm 20 minuta me shkrim. Libri digital është stimulim, nuk është vetëm mësim direkt. Ajo i bëri thirrje prindërve që të informohen të mos bien në ndikimin e botëve partijak dhe të ndjekin njoftimet e Ministrisë së Arsimit, duke shtuar se secili nxënës do të marrë një formë letre digjitale dhe kodin Brian që do të jetë një risi. Dy partit më të mëdha Maqedonas janë përplasur sot verbalisht për çështjen e kopshteve të fëmijëve. LSDM-ja ka cilësuar si sukses faktin që nga shtatori i vitit 2020 deri më sot janë hapur 11 kopshte. Në anën tjetër, VMLO-DPM-ja ka reaguar dhe duke thënë se është turp për LSDM-n që të mburret me kopshtet që i kanë ndërtuar qeveritë e mëparshme. Partia në pushtet ka promovuar sot si sukses faktin që nga shtatori i vitit 2020 e deri më sot janë hapur 11 kopshte në 11 qytete të ndryshme të vendit. LSDM-ja ka deklaruar se edhe 13 kopshte të tjera me një mbulim prej 1408 fëmijë duhet të adaptohen, ajurnohen apo edhe të ndërtohen plotësisht deri në fund të vitit. Ata ndër të tjera në komunikat shtojnë se prioritetet kryesore të qeverisë, drejtuar nga Zoran Zaev, janë kujdesi për fëmijët, promovimi i mbrojtjes së tyre dhe kushtet në kopshte dhe investimet në kapitalin njerëzor. Ndërsa për kushtimin e rritjen e kapaciteteve të kopshteve në komunat urbane dhe rurale, siç thonë, vazhdon të jetë qëllimi i tyre. Me këtë rast nuk mungoi reagimi vëmëros, e cila akuzon partinë në pushtet se ka mbyllur vendin për gjysmë viti, duke humbur 60.000 qytetar punën e tyre, ndërsa 6.200 kompani u mbyllën dhe asgjë nuk u ndërtua. Ata thonë se është turp për LSDM-n që të mburret me kopshtet që ka bërë qeveria VMRO-DPM-së. Për shkak të paaftësisë së tyre, LSDM nuk arriti as t'i përfundoj ose t'i hap ato në kohë. Ndërsa ata në qeverisjen e tyre kanë arritur të ndërtojnë 70 kopshte në të gjithë vendin për më pak se 8 vjet. VMRO-ja shpreh revoltën e tyre edhe se qeveria nuk arriti të organizoj procesin e punës në kopshte për të mbuluar sa më shumë fëmijë. Deri në fund të këtij viti, kopshtet e reja do të hapen në komunat e Strumicës, Gjorce Petrovit, Kisela Voda, Koçanit dhe Negotin. Çështja Panofski është duke shkaktuar ndasi brenda partisë në pushtet. Drejtori i Inspektoratit Shtetëror të Tregut e ka mbrojtur sot ish-deputeti Aleksandar Kiracovski, i cili ka deklaruar se duhet të ndryshohen kriteret për shpërndarjen e administratorëve. Drejtori Inspektoriatit Shtetëror të Tregut, Stojko Panofski, ka shkaktuar ndasi brenda partisë në pushtet. Lidhje Socialdemokrate të Maqedonisë. Në mbrojtje të tij ka dalë sot ish-deputeti Aleksandar Kiracovski, i cili përmes një postimi kërkon që të mos shkarkohet kryeinspektori. Në arsyetimin e tij, Kiracovski thotë se nuk duhet të shkarkohet Panofski, por të ndryshojnë kriteret për shpërndarjen e administratorëve. Nuk duhet të shkarkohet drejtori i ISHT-s Stojko Panofski, por të ndryshojnë kriteret për shpërndarjen e administratorëve të punësuar sipas marrëveshjes së Ohrit. Këtu administratorët duhet të artikulohen në sistem. Tani kur fuqishëm angazhohen për rritjen e kritereve të nivelit të lartë profesional në administratë dhe aparatin shtetëror, e gabueshme është të heqin atë që i respekton këto kritere. Ndoshta ballafaqimi i Panofskit politikisht është i ngathët dhe në kundërshtim me kodeksin profesional, por ndërimi i tij në këtë moment do të ishte gabim në kundërshtim me përpjekjet e evidentuara.
Ky reagim vjen vetëm një ditë pasi kryeministri Zoran Zaev paralajmëroi se do të shkarkoj drejtorin e inspektoriatit shtetëror të tregut, Stojko Paunovski, pasi njëjtë ka polemizuar publikisht me varësitë e tij. Gjegjësisht përfaqësues të qeverisë, Zaev tha se nuk do të lejoj përplasje të tilla edhe pse Paunovskin e ka mik. Ky fundi ditë më parë refuzoi të sistematizoi disa administrator, me arsyetimin se nuk janë kuadra adekuate. Paunovski shkoi deri aty sa ishte i gatshëm që të paguajë edhe çmimin e shkarkimit nga posti që mban aktualisht. Po më rodo, po më neja do të mbështes protestën në mbrojtje të personave të dënuar për dhunën në kuvend më 27 prill. Kryetari i kësaj partii, Christian Mickowski, ka shuar se edhe një dit në burg për një të dënuar, pa drejtësisht është vështirë sa një vit. Ka reaguar LSDM-ja, cila vlerëson se protestat e nesërme tregojnë se Christian Mickowski është vetëm vegël dhe ekzekutor i dëshirave të Nikola Gruevskit. Protestën në mbrojtje të dënuarve për ngjarjet e 27 prillit të vitit 2017 në kuvend, ka dhënë edhe kryetari i VMRO DPMNE-s, Christian Mickowski. Ai madje në faqen e tij në Facebook ka postuar edhe thirrjen për t'u bashkangjitur protestës, që do të mbahet të dielën nga ora 11, që do të fillojë para qeverisë, ndërsa do të përfundojë para godinës së kuvendit. Drejtësia nuk guxon të jetë e verbër. Edhe një ditë burg për një të dënuar padrejtisht është vështirë sa një vit. Maqedonia nuk guxon t'i harojë bitë vet. Liri për mbrojtësit e kushtetutës dhe mbështetje për protestën mbar populore. Ky postimi Mickowskit vjen pasi partia e tij kishte mohuar të qëndroj pas protestës si organizatore, por se vetëm do ta mbështesin të njëjtën. Për kraje për këtë protestë ka dhënë edhe ish kryetari i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski, i cili kishte drejtuar partin pikërisht në kohën kur ndodhen ngjarjet e përgjakshme në kuvend. Ky postim nga Budapesti ka mjaftuar që LSDM të del me konstatim se pas protestave të SDL-s, ku sipas tyre do të mbahen për të mbrojtur dhunën, përpjekjet për grushtet, tentativën për vrasje të deputetëve, gazetarëve dhe punonjësve të kuvendit, qëndron pikërisht Gruevski. Protestat e nesërme në organizim të VMRO DPMNE-s për mbrojtje të personave të dënuar për terrorizëm tregojnë se Christian Mickowski është vetëm vegël, ekzekutori dëshirave të Gruevskit. Përkundër 6 sfidave në zgjedhje, Mickowski nuk mori mësime dhe nuk e kuptoi se populli nuk dëshiron politikan që janë në mbrojtje të krimit, se populli nuk u jep besim për politikan që punojnë në dëm të tyre dhe të vendit. Për ngjarjet e 27 prillit janë organizuar disa procese gjyqësore, në njërin prej të cilave të akuzuar kanë qenë drejtues dhe eksponent të VMRO-s. Vazhdojmë më tej me lajmet. Në Shqipëri nesër mbahen zgjedhjet parlamentare, të cilat pritet që të përcaktojnë edhe nëse vendi do të vazhdojë qeverisë nga kryeministri Edi Rama në mandatin e tretë apo do të marrë kthesë duke i dhënë mandatin qeverisës partive opozitare. Vendi hyn në zgjedhje pas një muaji fushatë shpesh e përcjell me tensione, gjatë cilës partitë politike kanë kërkuar nga qytetarët besimin për udhëheqjen e vendit me premtime për ta dhe akuzën dhe njëra tjetrës. Në Shqipëri janë regjistruar 46 subjekte politike që garojnë përmarrjen dhe drejtimin e shtetit. Megjithatë, vendi ka dy forca kryesore politike, të cilat kanë udhëhequr atë që nga rënja komunizmit, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Një aktor i rëndësishëm në vend është edhe partia Lëvizja Socialiste për Integrim, apo LSI, që udhëhiqet nga Monika Kryemadhi e drejtuar më parë nga Ilir Meta. Kjo parti tradicionalisht ka qenë vogël në përfaqësim në kuvend, por ka luajtur rol në ndërtimin e qeverive përmes koalicioneve pas zgjedhore. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka komentuar sot në konferencë për gazetarë deklaratën e bërë dje se ambasadoria e SBA-s po tregohet e një anshme duke mbajtur krahun e kryeministrit. Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara në Tiranë Yuri Kim apeloi mbrëmjen e së premtes që të ndalon thirrjet për dhunë gjatë zgjedhjeve të 25 prillit. Apeli i saj ishte pasi presidenti Ilir Meta u bëri thirrje dy ditë më parë banorëve të qarkut Fier që të mprehin sëpatat dhe sfurqet dhe të ngrihen në mbrojtjet votës. Ndërkohë, sot Ilir Meta tha se nuk impresionohet nga lobistët që flasin anglisht dhe mendojnë serbisht për Shqipërinë, teksa theksoi se Shqipëria do të jetë e shqiptarëve. Siç e dini ju, presidenti Serbisë ndërhyri në punët e brendshme të Shqipërisë. Doli me parullën që lulëzimi është kukulle doktorit.
pjesë e këtij skenari që të përmbyset, të tjetërsohet vullneti i popullit shqiptar për ndryshim dhe për të ardhmen e tij në Europë. Unë kam respekt për gjithë partnerët ndërkombëtar dhe të palëkundur për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe i dua Shtetet Bashkuara të Amerikës pse ato na kanë frymzuar për liri dhe për demokraci. Dhe mbi gjitha jam i angazhuar që Shqipëria të antarësohet Bashkimin Evropian sa më shpejt. Ky ka qenë përkushtimi i jetës sime, që si student edhe si një ndër drejtuesit të lëvizjes studentore dhe jetorit bashkë me Azem Hajdarin e ndjerë dhe me Arben Brozin e ndjerë. Edhe kjo që do ndodhi së zbën, Shqipëria nuk do të bëhet gazi botës nesër. Impresionohet presidenti i Shqipërisë nga gjithë ata lobistët që flasin anglisht edhe që mendojnë serbisht për Shqipërinë. Kjo është histori e përfunduar. Shqipëria do të jetë e shqiptarëve. Shubaja është prehu shqetësim për sulmin e kolombëve izraelitë ndaj palestinezëve në Kucin lindor të okupuar dhe në Palestinë. Ne jemi thellësisht të shqetësuar nga përshkallëzimi i dhunës në Kuc, retorika protestuesve ekstremist që prohorisnin parullat urrejtjes dhe të dhunshme duhet të hidhen poshtë plotësisht, tha zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Ned Price në Twitter. Washingtoni u kërkon autoriteteve të ofrojnë sigurinë dhe të drejtat për të gjithë në Kuc, tha ai. Qindra kolon izraelit të sulmuan palestinezet në zonat të ndryshme në gjithë Kucin okupuar të enten bon dhe në të gvirë të premten, ndërsa forsat izraelitu përplasën me palestinezet duke lënë të paktën 105 plagosur. Ish presidenti George Bush ka zbuluar se për kë ka votuar në zgjedhjet e vitit 2020 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vota e tij nuk ishte as për presidentin atëhershëm Donald Trump dhe as për presidentin aktual Joe Biden. Në vend kësaj, Bush shkroi emrin e Condoleezza Rice. Ajo e di këtë, tha Bush për revistën People, por ajo më tha se do të refuzonte të pranonte zyrën e presidentit. Rice shërbeu si sekretare e shtetit e qeverisë Bush nga vitit 2005 deri në vitin 2009, ajo tani është drejtore e institucionit Hoover në Universitetin Stanford. Ne mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndryshuar shikues për të takuar edhe një herë me lajmet qendrore në orën 18:55. Qendroni në qendër.